Sapo kemi firmosur me ambasadorin Gajani protokollin e rit bashkëpunimit periudhën 2014-2016. Përfitoj nga rasti për të shprehur në emër të qeverisë shqiptare kënaqësinë në firmosjen e këtij protokolli me një shtet që për vite me radhë ka qenë partneri më i rëndësishëm për ne, donatori më i rëndësishëm në programet tona të zhvillimit. Edhe ky protokoll është gjithashtu mbetet i rëndësishëm sepse kap një shumë prej 81.7 milion euro që përfshin disa fusha të bashkëpunimit dhe të zhvillimit ekonomik dhe shoqëror të Shqipërisë, konkurrueshmërinë, zhvillimin ekonomik, kohezionin social, arsimin profesional në veçanti, reformat tona, reformën territoriale, pra janë tre shtylla kryesore të këtij protokolli, është një ndihmë dhe mbështetje e konsiderueshme në formën e një kredie të butë, por edhe në formën e një granti prej 5 milion euro, si dhe 20 milion euro nga gjithë shuma që përfshin këtë protokoll, e në pjesë e programit konvertimit të borxhit, një program që po menaxhohet me sukses prej disa vitesh në bashkëpunim me Ministrinë e Financave dhe ambasadën italiane këtu, me një qasje shumë praktike dhe me përfitime dhe impakt të drejtë për drejtë dhe shumë të shpejtë për komunitetet tona lokale në përgjithësi, por edhe për sektorët e ndryshëm të zhvillimit ekonomik dhe shoqëror. Kështu që edhe njëherë falenderoj ambasadorin Gajani për gjithë kontributin e vet shumë aktiv, të vazhdueshëm edhe këngulës për të arritur deri te ky protokoll, i cili me të vërtetë përfaqëson denjësisht edhe siç duhet jo vetëm prioritetet e mbështetjes italiane për Shqipërinë, por edhe prioritetet e qeverisë shqiptare për zhvillim për vitet në vazhdim. Një mesazh, çfarë vlerësimi jep zonë juaj për këtë bashkëpunim? Grazie, grazie signor vice primo ministro, è grande motivo di grande soddisfazione per me essere giunti alla firma di questo protocollo che formalizza l'intesa politica che era stata sottoscritta nel luglio scorso dall'allora ministro degli esteri Mogherini e il suo collega Didmir Bushati. Faleminderit, zoti zëvendës kryeminister, jam e vërtet i lumtur që patëm rastin të mbrim në shkrimin e këtij protokolli të ri, i cili vijon në shkrimin e marrëveshjes politike të nënshkruar në korrik të këtij viti nga ish-ministra jashtme italiane Mogherini dhe nga homologu i saj shqiptar zoti Bushati. Il protocollo fornirà il quadro entro il quale si svilupperà la nostra attività di cooperazione per un ammontare complessivo, lo ha ricordato il Vice Ministro, di quasi 82 milioni di euro. Dhe ky protokoll i ri nënshkruar sot do të ndahet në disa sektor apo prek disa sektor të rëndësishëm dhe sikundër e përmendi edhe zoti zëvendës kryeminist, kap shifrën prej rreth 82 milion euro. Si tratta di un impegno importante che fa dell'Italia uno dei grandi donatori per l'Albania e che cifra che si aggiunge ai 350 milioni di euro di ammontare complessivo di programmi in corso e che si aggiungono anch'essi ai 750 milioni che sono stati elargiti negli ultimi 20 anni. Dhe sigurisht kjo protokoll i ri është tejet i rëndësishëm dhe këtu i shtojmë pra kras shifrës që përmunda më lartë, këtu i shtojmë edhe shifrën prej 3... Eravamo fortemente impegnati nel settore delle infrastrutture,
impegno che continueremo con dei crediti d'aiuto residui per quasi 26 milioni di euro nel settore elettrico e in quello dell'acqua potabile. Dhe sigurisht që ne më përpara kemi dhënë ndihmën tonë në sektorin e infrastrukturës dhe këtu I shtojmë shifrën për rreth 26 milion euro në sektor të rëndësishëm si kundër është ai I energjisë dhe ujit të pishëm nëpërmjet kredive të buta. Il focus nel prossimo triennio sarà sullo sviluppo del settore privato e del sostegno alle attività economiche e all'agricoltura. Al sociale con l'intervento del programma di riconversione del debito per quasi 20 milioni di euro. Gjithashtu edhe sektorin social në kuadër edhe të programit të konvertimit të borxhit duke kapur pra shifrën prej rreth 20 milion euro. Avremo inoltre delle attività specifiche sull'institutional building e la riforma territoriale e la lotta alla corruzione per 1 milione di euro. Gjithashtu do të kemi në vijim edhe projekte të tjera, programe të tjera për shtetin e së drejtës, gjithashtu për reformën territoriale dhe për luftën ndaj korrupsionit që kap shifrën për rreth 100 milion euro. E 4 milioni di euro di assistenza tecnica che consentiranno all'insieme del programma di funzionare. Dhe gjithashtu rreth 4 milion euro për sa I përket asistencës teknike dhe mirë funksionimit të këtij programi dhe projekti. Come ho detto all'inizio, il focus sarà sul settore privato con un impegno di 25 milioni di euro a favore delle piccole e medie imprese albanesi. Sikundër e thash dhe më përpara, do të përqendrohemi kryesisht në mbështetje të sektorit privat me një shifër për rreth 25 milion euro në mbështetje të sipërmarrjeve të vogla dhe të mesme shqiptare. E sull'agricoltura e lo sviluppo rurale, che consideriamo uno dei motori dello sviluppo economico di questo Paese, con un impegno di 15 milioni di euro. Ndërsa për sa I përket sektorit të bujqësisë dhe zhvillimit rural, pra që si konsiderojmë si një ndër sektorët kyç dhe promotor pra të ekonomisë së vendit, do të lëvrojmë shifrën për rreth 20 milion euro. Senza dimenticare l'educazione e la formazione professionale che sono l'investimento principe sul fattore umano e quindi agiremo sulle strutture delle università e sulla formazione professionale con un importo complessivo di 5 milioni di euro. Dhe sigurisht këtu nuk do të lëm pas dore dhe pa përmendur edhe sektorin e formimit profesional dhe të arsimimit që është me vërtet një investim kyç për sa I përket investimit në burimet njerëzore dhe për këtë ne do të investojmë kryesisht në strukturat të universiteteve dhe të formimit profesional dhe gjitha kjo kap shifrën prej rreth 5 milion euro. L'azione complessiva della nostra cooperazione, e concludo con questo, continuerà a privilegiare anche il coinvolgimento delle società civili, delle organizzazioni non governative, sia albanesi che italiane, e punterà molto sul decentramento e quindi sulla ownership di tutti I progetti e I programmi da parte delle competenti autorità albanesi e degli altri attori che intervengono in questo settore. Dhe sigurisht në kuadër të gjithë këtij programi dhe këtij protokolli të ri, nuk do të lëmë pa përmendur edhe përfshirjen e shoqërisë civile, por edhe të organizatave jo qeveritare, qofshin këto shqiptare apo italiane, duke patur në vëmendje kryesisht procesin e decentralizimit, duke krijuar pra këto një farë mëvetësie për sa I përket veprimtarisë së tyre dhe përfshirjes së tyre në këto projekte, duke I dhënë prioritet pikërisht këtyre sektorëve të rëndësishme. Concludo ringraziando il Vice Primo Ministro per la costante attenzione e sostegno alle nostre attività, lo staff che opera all'interno della Presidenza del Consiglio e nel Ministero delle Finanze e ovviamente tutto il gruppo che lavora all'UTL e che si impegna quotidianamente per la realizzazione di questi complessi programmi. Senza il loro costante impegno e dedizione niente si riuscirebbe a fare. Grazie. Sigurisht do doja të përmbyllja këtu duke falënderuar në mënyrë të veçantë për mbështetjen e vazhdueshme zëvendës kryeministrin e Shqipërisë zotin Peleshi. Gjithashtu do doja të falenderoja edhe të gjithë stafin e zyrës së zëvendës kryeministrit, gjithashtu edhe stafin e Ministrisë së Financave, por njëkohësisht edhe stafin e zyrës kooperacionit për zhvillim pranë ambasadës italiane dhe sepse pa mbështetjen e gjithë këtyre aktorëve nuk do të ishte bërë mundur realizimi dhe arritja e këtyre objektivave apo këtyre sukseseve që kemi mbritur deri më tani. Ju faleminderit të gjithëve.